أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Allahu I drejtohet pejgamberit alayhi salatu selam thot, a nuk e ke parë se çfarë ka bërë Allahu me ata që ishin me elefantin. Faj'alahum kaydahum fi tadlil, dhe atë tentativë që kishin për të rënë qabën, Zoti xhalla xhalaluhu u aprishi gjithat projekt. Wa arsala alehim tayran ababil, dhe Allahu dërgoi zogj që kishin guraleca për të luftu këtë ushtri të elefantit. Faj'alahum ka'asfin ma'kul, dhe ka bërë Zoti xhalla xhalaluhu sikur djath të grisur. Kjo sura, pse është e shkurt, është interesant, është sura mekase, ka ajete të shkurta. Dhe kjo që dallon se surat mekase zakonisht janë të kësaj forme, të këtij lloji. Janë sura me ajete të shkurta. Ka tregime ngjarje që Zoti xhalla xhalaluhu më herët që ka përmend për pejgamberët që kanë jetuar me popujt e tjerë, ka rast, ka tregim të marrë Ademin a.s. Musa a.s. do shte e gjenë në shumë sure të Kurani Kerimit. A më këtë rast të kësaj sure me Abraham dhe ushtrin e tij, Allahu Xhelal ka përmend vetëm në këtë sure dhe nuk e ka përmend në sure tjetër. Dhe për këtë Zoti Xhelal Xhelaluhu si objektivi kësaj sure që Allahu Xhelal edhe emrin nuk e ka përmend kësaj ushtrie, për ta nënçmuar Abraham që erdhë prej Jemenit për ta rënuar qabën, shtëpinë e Zotit xhalla xhelaluhu. Dhe për këtë Allahu xhelal I është drejtuar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se pejgamberi sallam nuk ka qenë ende në atë kohë në dunjë. Po Allahu xhelal ka thonë komentatorët se Allahu ja bën me dije, o Muhammed, a ke dëgjuar për t'ia dhënë një lajm për t'i treguar për popujt më herët, për të forcuar pejgamberin alayhi salatu wasalam. Dhe për këtë Zoti xhalla xhelaluhu ka garantuar për shtëpinë qabën se do ta ruan Zoti xhalla xhelaluhu deri në fund të kësaj dhunjoje, derisa vetëm kur të rënohet në kohën e fundit, atëherë vazhdon do të rënohet qabja dhe asnjëherë më nuk do të ndreqet. Abraha që ishte një njeri, ishte krishter, ishte fetar, që në Gjashiu, mbreti I Etiopis, e dërgoi si guvernator apo si zëvendës I tij me një që kishte një komandant tjetër, Riyad, që kishte emrin që kur janë fut në Yemen kanë marrë Yemenin dhe kanë luftuar, kanë bit, kanë rënuar, që kanë gjetë, që I ka dalë përpara tyre. Atëherë pasi që kanë marrë Yemenin, Abraha dhe ki tjetëri që kanë qenë bashkë, kanë thonë nuk ka nevojë që ne të jemi di komandanta në Yemen. Për çka kemi me bo, një ditë ki Riyadi I thotë, dhe pse Abraha ka qenë me trup I shkurt, ka qenë I vogël, I thotë, do të luftojmë unë edhe ti. Cili ta mbit apo të lufton, ai do të mbetet komandanti I ushtrisë, dhe ashtu ka ndodhur. Dhe për këtë ebreja lufton. Di luftim me këtë komandant që ishte në Yemen dhe mbit. Abraha dhe mbet komandant I kësaj ushtrie në Yemen. Dhe për këtë lajmi kur shko se është do shkose, kur e lexon lajmi ka shku prej Yemenit në Etiopi, apo Abisini që I kanë thonë më herët, nuk ka shku aty për aty sikur se sot, me këto mjete që I kemi, po a do shko. Ti lexon që tash ka shku lajmi, është këtij lajmi postjeri, apo a do shko. Në përdeti në kombe kështu me hecën, a do shko shumë. Dhe kur kanë dëgjuar mbreti I asaj kohe, në Gjashiu nuk I ka pranuar një gjë të tillë. Dhe ka qenë Abraha njeri but, ka qenë njeri I sjellshëm. Dhe I thot mbretit të asaj kohe të Etiopisë se kemë të adres një kish që t'i kthej njerëzit
arabët prej Qabës të vinë të bojnë haxh, ku me bë haxh në Yemen. Dhe ashtu mundohet dhe i dërgon letër mbretit të asaj kohe të Etiopisë në Gjashijut me disa dhurata. Dhe i shkruan se kështu është qëllimi, që do ta ndreqë një kishë që nuk do të ketë asi kishe dhe njerëzit do t'i kthej prej Qabës, do t'i bijë në Yemen për të adhuruar Zotin Xhela Xhelaluhu. Atëherë në Gjashiju në çfarë mënyre bindet dhe i vjen mirë që ta ndreqë një kishë të madhe, t'i kthen njerëzit të bëjnë haxh. Dhe ja kthen lajmin në Gjashiju dhe i thot vazhdo puno dhe ti do të mbetesh në Yemen. Atëherë fillon të ndërtohet kisha dhe me të vërtetë është ndërresh kishë e madhe. Është ndërresh një vend për të bërë njerëzit, për të bërë haxh, për të bërë tavaf. T'i kthen prej Mekës arabët, t'i kthen në Yemen. Mirë po arabët në atë kohë ka pas ende njerëz që kanë qenë në dinën të pastër, kanë qenë dikush në dinën e Ibrahimit, dikush në dinën e Isës alayhis, që ka qenë kohë e shkurt. Edhe pse ata ishin, nëse shikon me fe, ishin më të mirë se këta që ishin në Qabë, se këta ishin mushrik, ata sadopak kishin fe, krishterët apo çifut. Dhe njerëzit që kanë qenë në dinën e Isës alayhis salam apo të Ibrahimit në Yemen, kur kanë dëgjuar një gjë të tillë nuk i ka ardhur mirë. Dhe janë ngrit disa gjemtëri dhe kanë filluar të hartojnë një plan se çka me bë. Dhe kanë menduar se nëse në një çfarë lloj mënyre e rënojnë apo e dëmtojnë kishën, nuk do të mundet që të kthehet haxhi të vjen në Yemen. Dhe ashtu ka ndodhur. Disa transmetime thuhet se e kanë gjegë, në disa transmetime, si thot Ibn Kathiri, e kanë prish dhe kanë bërë rregullime në kishë. Dhe kur i shkon lajmi Ebrahas se çka kanë bërë në kishë, atëherë revoltohet dhe fillon dhe ai të bën një plan. Dhe thot do të nisë me një ushtri të shkojnë në Qabë. Për çka më shku? Për të rënuar shtëpinë e Zotit Xhela Xhelaluhu. Dhe ashtu ndodh. Merr një ushtri të madhe, një elefant që edhe vetë surja ka marrë, surja El-Fil, surja e elefantit, një elefant që ndoshta nuk kanë pa njerëzit më herët, edhe pse elefanti nuk ishte i njohur në gadishullin arabik. Elefant, pa ata që e kanë njoft elefantin, që kanë pa elefanta, nuk kanë pa asnjë lloj elefanti i cili ka pas emrin Mahmud edhe ka qenë shumë i madh. Për në atë kohë edhe mbreti në Xhashi i ka dërguar disa elefanta dhe për këtë kanë thonë komentatorët e tefsirit se ka ardhur me 8 elefanta apo 12 elefanta i ka pas. Se është përgatit mirë dhe dash kohë prej Yemenit me ardhi në Mekë nuk ka qenë shumë lehtë. Ato është të futën në Saudi, pastaj qytet pas qyteti derisa ka ardhur në Mekë. Dhe për këtë fillimisht disa e kanë refuzuar dhe kanë luftuar me Ebraham në Yemen, se nuk ka ardhur mirë. Dhe njëtë ka qenë Nufel, i cili ka pas emrin, është nis prej atje, ka ardhur me këta rrugës. Pastaj kur janë futur në Saudi prapa aty në një vend, në një qytet, janë dalë aty. Dhe ku janë dalë Ebraham, nëse ja kizon rrugën, të ka luftu, të ka mbi dhe ka vazhdu. Dalët, kush i del përpara, i ka morën, i ka luftu apo i ka mbit. Ama çiket në Nufelin e merr me veti. Dhe nisët, futën në Saudi, merr një njeri për të treguar rrugën, se nuk ka pas sikur sot teknologjia të tregon vendin saktë ku gjendesh ku je. Atëherë dosh në njeri me që i ka njoftën, ndoshta edhe të orientohet me hije, të orientohet me hije, nëse ka qenë natë apo me diell të orientohet ditën. Ka qenë orientimi jo i lehtë. Dhe për këtë adosh dikan me morë që me jam mësu rrugën sadopak, ta ketë sa më lehtë me mrin në Mekë. Dhe për këtë futet në Saudi, në një qytet. Pastaj vjen në Taif. Në Taif gjen njerëz që e kanë prit. E pritin mirë në Taif. E në Taif e merr një njeri, cili ka pas Ebu Regal emrin. Po kur e merr kët për në Taif, atëherë nisën për në Mekë. Thashë ka zgjat udhëtimi gjatë. Se dashin kom, me gjitha të ushtri, me gjitha të elefantat ata kanë hes kadal, nuk kanë vrapun tanë këtë rrugë që kanë bërë të gjatë. Atëherë prej Taifit vetëm se janë afruar në Mekë. Dhe njeriu kur dëgjon surën El-Fil, mendon se çati kanë ndodhur afër Qabës, kanë ndodhur ajo betejë që kanë ndodhur që e përshkruan në Kur'anin e Kerimit. Dhe për këtë prej Taifit fillojnë. Dhe në një lugin
afër qytetit Mekës, Wadi al-Mughammis, një lugin, sot e kësaj dite është ai vend aty prezent, aty është dal pak. Abraha dhe aty dosh të harton mirë planin se çka me bë. E aty e ka marrë një hanata, e ka pas emrin dhe e ka dërguar në Mekë. Me dërgu një Mekë me dërgu lajmin Abdul Muttalibit, se po në Abraha nuk ban luftë. A më nësi dhe dikush për para, atëherë do të shkatron. Dhe aty ja merr 200 deve Abdul Muttalibit në këtë lugin afër Qabës. Dhe postierit që e dërgon në Mekë dhe ja çon lajmin, takohet me Abdul Muttalibin dhe i thotë se Abraha është nis për ta rënë Qabën, edhe pse kanë qenë mushrik. Po ka thonë kjo gjë s'mundet me ndodh. Dhe janë mundu që ta mbrojnë, mirë po ushtria e madhe e kanë pasë se nuk mundet të dalin Abrahas përpara dhe të janë dalin në rrugën. Dhe Abdul Muttalibi ka marrë disa shok që i ka pas përreth vete dhe është nis. Ka qenë njëri i bukur, njëri me pamje të mirë dhe është nis për të takuar Abrahan. Dhe për këtë Abraha ka qenë në karrik, në Kultuq, kur është afruar Abdul Muttalibi, është ngritur në këmbë dhe është ul poshtë. Atë që ka vlerësuar Abdul Muttalibin dhe në bisedë kur kanë filluar me fol dhe Abraha i tregon se nuk ka marrë për me bë luftë, ka marrë vetëm për të rënuar Qabën. Dhe Abdul Muttalibi thot, shiko thot, atë pasuri që më ke marrë, deve që më ke marrë duhet të më kthesh. 200 deve që më ke marrë, ajo është pasuria ime dhe ti duhesh me kthi devet. Atëherë Abraha i thot, të kam vlerësuar thot shumë, kur të pash me pamje, me këtë bukuri që të ka dhënë Zoti për i karrikës, që isha ulur, u ula në tokë, nuk dashja të nënçmoj, të jemu në lart e ti ult, po u ulëm bashk. Dhe atëherë vazhdon biseda dhe i thotë Abraha se unë nuk kam ardhen me ju luftu juve, po kam marrë vetëm me një qëllim. Ta prishë Qabën edhe çita njerëz mi çun në Yemen, atë me bë haxhin. Kur ja kthen Abdul Muttalibi thot, shiko thot, unë jam thot sahibu el ibl, thot unë jam gazda, Zoti i këtyre 200 deveve. E thot se i përket Qabës, se Qabja thot e ka një Zot edhe ajo, e Zoti i Qabës do të ruan Qabën. Dhe Abraha disi është habit, ka thonë, për atë çështje mos u mërzit, ka thonë, se unë do të rënoj. Abdul Muttalibi ka thonë, unë jam Zoti gazd, pranon i deveve, mi kthen devet. E këtë shtëpi të Ibrahimit a.s. dhe këtë shtëpi të Zotit nuk mundesh asnjëherë me rënu. Dhe ka një Zot, Zoti do ta ruan këtë shtëpi. Dhe kthehet Abdul Muttalibi, i merr 200 deve që ja ka dhënë, që ja ka marrë Abraha, ja ka kthy, se ka qenë njëri i bojar. Ama ajo i noti i njeriut ka bërë që të bën luftë për asgjë. Dhe kthehet në Mekë Abdul Muttalibi dhe i thot mekasve që kanë qenë për rreth Qabës, ka thonë, gjithë që jemi këtu duhet të largohemi. Me u largu dhe me dal në kodër ku mundet me u fsheh, se ka pas se nuk ka shpëtim prej Abrahas. Dhe ashtu ka ndodhur. Po pastaj prej çësaj luginës, pasi që janë tërheq mekasit prej Qabës, ku ishin për rreth Qabës, janë largu, secila është munduar që ta gjejë një vend të sigurt. Është nis Abraha prej kësaj luginës, njeriu mendon se është afruar shumë afër Qabës. Vendi Wadi al-Muhassir, kjo luginë e Muhassir që thirret, thonë komentatorët se është ndërmjet Muzdalifës edhe Minas. Se në mendje të shkon se çati afër diku është dal elefanti. Nuk është dal. Kjo nëse shikon ndoshta 3-4 kilometër apo edhe më shumë është prej Qabës, ky vend ku është dal elefanti. Dhe fillon Abraha, fillon të niset me ushtrinë e vet prej kësaj luginës të del të shkon në Mekë. Dhe niset me të gjithat elefant të madh për të rënuar shtëpinë e Zotit xhalla xhelaluhu. Dhe fillon ushtria hec, atë që kishte që e mur prej Yemenit, që këtë në felin e ka pas të rrugës. Ja ka fal, nuk e mbiti. Caktimi i Zotit xhalla xhelaluhu. Dhe kur vjen në këtë lugin ndalet elefanti. Ama ky gjallë që ka ardhur prej Yemenit, ka shkuar vesh që ka fol elefanti, ka thonë elefant. Ka thonë kthehu prej ka kjo ardh. Ma mirë ka thonë shko të bjetije dhe gjithë ju që jeni. Ka thonë ktheu thot
mos hin në Qabe, thot, mos hin në Mekë. Në vesh që ka fol. Dhe është dal elefanti. Gjitha elefant. Kështu ka menduar Abraha. Me 8 elefanta apo 12 që i ka pas, të merr sinxhir dhe të ndon në çdo qosh të Qabës, sinxhir në qafat e elefantave dhe ta ngren Qabën ta prish për një herë. Kështu ka qenë plani i tij. Po Allahu Dhul Xhelal ja ka prish planin e Abrahas. Dhe kur kam rrinë në këtë lugin, Wadi al-Muhassar, ndërmjet Muzdelifës edhe Minas, ndal elefanti. Nuk ka hec as një hap. Dhe ati është habit. Majtas gjathtas, ka pjesa e Siris ka hec, ka pjesa tjetër ka hec. Vetëm drejtim të Qabës nuk ka hec as pak elefanti. Dhe këtu është habit Abrahas, gjitha elefant mos me mund me lëviz një hap drejt Qabës, ati Allahu Dhul Xhelal thot fa arsala alehim tayran ababil. Ati ka Allahu Dhul Xhelal i ka dërgu zosht apo plumbat për ta luftuar këtë ushtri të shëmtuar. Dhe ati Abraha është ndarë dhe është habit, pse nuk hec elefanti? Shkon në lindje, perëndim, vetëm drejt Qabës nuk hec. Gjitha elefantat ata shpresat më të mëdha i kanë pas te elefanti dhe për këtë kanë marrë edhe sulja. Sulja emrin sulja elefanti, suratul Fil. Se kanë menduar, kanë shpresuar se ky elefant do të futet në Qabë. Ajo që i tha Abdul Muttalibi se Qabëja ka një zot, e këtë Qabë zoti vetë do ta ruan. Dhe është dalë elefanti dhe nuk ka lëviz as pak. Dhe për këtë, kur e kanë kthy drejtim të Yemenit, ka hec normal. Dhe aty Allahu Dhul Xhelal i ka fillu me ardh tufa me ardh zogj nga 3 guraleca. Sa kanë thosë një kokër gruri apo adesi e kanë përshkruar se sa ka qenë guri, nuk ka qenë guri madh. Siç e përshkruan Allahu Dhul Xhelal në këtë sure, guri përzim me lloç apo me dhe. Që ku e ka rrojë ka përvlu. Njën në stjep, di ka pas në këmbët, sicili plumb. E këtu kanë thunë ulemat se si kanë ardhur plumbat. Disa kanë thunë se ka ardhur ka pjesa e detit. Kanë ardhur ndoshta tuf, aty janë takuar te kjo ushtri. Disa kanë thunë se sicili për nga ka ardhur prapa është bo bashk për ta sulmuar këtë ushtri të Abrahas. Dhe ashtu ka ndodhur. Dhe ku kanë gjujtën këta zogj, e kanë bit njeriu, ne kanë përvlu. Dhe nuk ju ka dalë shpirti për njerë. Ju ka dalë ngadal. Dhe ashtu ka ndodhur me Abraham, zemra i ka dalë prej gjoksit. Kështu e kanë përshkruar komentatorët e Kuranit Kerimit. Dhe kur kam rrinë, kur është kthi, duke u kthi në Yemen, i del zemra prej gjoksit, trupi i është si me qenë i gjept. Dal ngadal, i ka dalë dhe i ka dalë shpirti. E shifni. Ky është objektivi i kësaj sure se Allahu Dhul Xhelal edhe me qenë i fort armiku, me pas një ushtri të madhe, edhe pse kjo duhet me qenë për tek muslimanët, secili përgatitet për ta luftuar dikën. Përgatitja duhet me qenë nivel. Ama sa përgatitje ka bo Abraha, nuk ka pat sukses. Kjo është fuqia e Zotit Xhelal Xhelaluhu mbi njerëzit. E shifni se çka ka bo Zoti Xhelal Xhelaluhu. Ka qenë edhe një lloj përgatitje, se pejgamberi selam, disa ka thonë se kjo ka ndodhur herët para lindjes pejgamberit alayhis salam. Pejgamberi selam ka qenë prezant në Qabe. Ka qenë barkun e natës, ose shifet ka qenë në fillim të vitit, që është kalendari hënor në Muharram, se thonë edhe historianët se pas 50 ditë ka lind pejgamberi alayhis salam. Allahu Dhul Xhelal, pse i ka thonë a ke pa pejgamberin, se ka pa Muhamedi alayhis salam këtë gjë. Ka thonë ulemat e kanë dëgjuar për ta forcuar pejgamberin alayhis salam, i dërgu Zoti Xhelal Xhelaluhu se Allahu Dhul Xhelal me këto tregime, jo vetëm i shpletu njeriu në Kur'anin e Kerim, po me mor ibrat, me mor mësim. Dhe për këtë Allahu Dhul Xhelal, që mushrikët tash nëse këshirë fetarisht kanë qenë më të këqij se kjo ushtri që ka ardhur prej Yemenit. Se këta kanë qenë mushrikë, ata kanë qenë krishterë se çifut, kanë pas fe, këta kanë adhuruar Zotin. Po më tregu se Allahu Dhul Xhelal këtë shtëpi e ka garantuar dhe kjo do të mbetë Qabe deri në Kiamet. Tash derisa vjen fundi i kësaj bote do të prishet dhe Allah nuk e lejon edhe njerëz të ndërtohet, se mo vetëm përgatitet njeriu për botën tjetër. Dhe për këtë Abraha me gjitha të ushtri, Zoti Xhelal Xhelaluhu me apo me dije Abrahas dhe gjithë ummetit të pejgamberit alayhi salatu sallam se fuqia e Allahut është shumë e madhe.
Dhe ashtu ka ndodhur me atë që i tha Abdul Muttalibi se qabja ka një Zot, e Zoti i qabës do ta ruan. Dhe Zoti xhela xhelalu thot i kena bërë sigur se gjeth trupat e tyre. Gjethi kur ai term, e keni pas se si thahet salet. Çashtu i ka dal mishi prej trupit, pjesë dhe janë mbit njerëzit duke u kthy për Yemen. Ebra thash duke u fut në Yemen atë vetëm se ka ndruar jetë. Gjithë kjo siguri në elefant, Zoti xhela xhelalu prap ka thonë pejgamberi sallam, nuk i ka thonë apo çka ka bëu Zoti me ushtrinë e Ebras, por ka thonë çka ka bëu Zoti xhela xhelalu është me ata që ishin me elefantin, për ta nënshmuar këtë ushtri dhe asnjëherë thash nuk ka përmend në Kur'anin e Kerim kjo ngjarje. Për të nënshmuar këto njerëz dhe jo për të ngritur mushrikët, por për t'u treguar se qabja është me vlerë te Zoti xhela xhelalu dhe për këtë kanë thonë ulemat e tefsirit se sikur se po bëhet një përgatitje që një ditë do të vjen pejgamberi selam dhe një ditë do të lulëzon qabja dhe një ditë do të sillen njerëzit rreth shtëpisë së Allahut te barekuhu teala. Këto ishin objektiva që njeriu duhet me marrë mësim se gjithë këtë ushtri që ka pas Ebra dhe të tjerë kur janë muslimanët me Zotin xhela xhelaluhu, atëherë ushtria e Allahut xhelal do të fiton. Mirë, po bindja duhet me qenë mirë te Zoti xhela xhelalu, se Allahu xhelal tregon për pejgamberët në momentin kur kanë dashur me u dorëzu, Allahu xhelal ka dërguar ndihmën e tij. Po ndonjëherë njeriu lodhet. O thot sa ka shtelon një punë, thot elhamdullah Zoti na ndihmoi. Në momentin kur e sheh njeriu se ti mendon se s'po vjen ndihmë e Allahu xhelal, atëherë pritet se në çat moment do të vjen ndihmë e Zotit xhela xhelaluhu. Ashtu që përdoret tek nëse për skajt drurit thot digjet edhe njom. Për skajt qabës kanë shpëtuar edhe mushrikët. Dhe edhe pse kanë qenë mushrikë, kanë vlerësuar shtëpinë e Zotit. Kur janë larguar i kanë lënë 100 deve afër qabës. Kanë thonë ndoshta do të mashtrohen, këta që vinë me këtë ushtri do t'i marrin këto deve edhe do ta lënë qabën rahat. Ama jo. Allahu xhelal ma harrat e ndali devën elefantin e ndali dhe u kthin. Devet mbeten për rreth qabës. Është sure shkurt, sure lezetshme ku ta lexon njeriu, ku ta sheh komente pak se çka kanë thonë ulemat gjithë kjo ushtri me u përgatit, me përgatitje të mëdha. Dhe Allahu xhelal i tregoi Ebrahas dhe gjithë atyre se shtëpinë e Zotit xhela xhelalu kushdo që mundohet ta rënon, Allahu xhelal nuk ja bën të mundur një gjë të tillë. Allahu na bëf për atyre që jemi të bindur në Zotin xhela xhelaluhu. Kur të mendon njeriu se Allahu e ka harruar, atje është edhe vetëm se vendime e Zotit xhela xhelaluhu. Ky ishte disa fjalë rreth kësaj sure, thash sure Mekase, sure të shkurtë, që ka sure që kanë zbrit në Mekë, ka sure që kanë zbrit në Medinë. Po ka kështu ulemat kanë thonë se ajo që ka zbrit në Mekë është sure i thuhet sure Mekase, ajo që ka zbrit në Medinë i thuhet sure Medinase. Po ka thonë ulemat se në Mekë ka qenë që ka folë Allahu xhelal dhe është drejtuar o njerëz. Për dallim suratul Nisa, që është zbritur në Medinë dhe Allah drejtohet ja nas, o ju njerëz. Në suratul Bekara, ajeti ja nasut, o ju njerëz, adhuroni Zotin xhela xhelaluhu. Do thotë suret Mekase, Allahu xhelalu është drejtuar gjithë njerëzimit në Mekë. Dhe janë zakonisht sure me ajete të shkurta dhe kështu fillojnë. Elhamdulillahi alladhi. Përpos surët al-Bekara, al-Iflam, edhe surët al-Imran, edhe një surë tjetër, janë medinase. Tjera surë janë mekase me këtë stil të surës që fillojnë, dhe thash ajetet e shkurta kur isha në Kur'anin e Kerim, zakonisht janë surë mekase. Dhe kjo është surë mekase, dhe pastaj filloj me surën, gjitha më dojë sot në 3 surë që janë surët al-Kafirun edhe Ma'un, edhe pse të Ma'un i thojnë është surë medinase, po shumica thonë se është mekase, edhe pse gjithsa e surës kur e shikon me të vërtetë flet për munafikët që kanë qenë në Medinë. Dhe pjesa e parë e surës flet për mushrikët që ishin në Qabe. Dhe për këtë Allahu thotë: "Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Shifri prapë Allah i drejtohet pejgamberit selam.
Kur e shet çdo të ik mendja se kjo me të vërtetë është sure Mekase. Pjesa e parë e surës. Allah thotë nuk i shes se si përgënjeshtrojnë këtë përgjegjësinë, llogarinë që duhet të jap njeriu para Allahu dhul xhelal. Dhe e lojnë anash jetimin, nuk i ndihmojnë të ngratin, të varfërin, ndaj namazit janë të pakujdesshëm, nuk e ndihmojnë njëri tjetrin, nuk e falin namazin me rregull dhe në fund Allah thotë ve emne unul maun dhe asnjë gjëm në send më të vogël që duhet me dhon dikujt nuk ja japin këta njerëz. E këtë sure thuhet se Ebu Sufjani dhe të tjerët në Mekke kur kanë thërë deve, pasi këto fëmijë gjeptëri si janë këtu, nuk u ka thonë asnjëherë Ebu Sufjani. I ka rromi, i ka largu. Me një shtak, me një shkop i ka largu. Dhe thuhet se shkak është i zbritjes kësaj sure është Ebu Sufjani apo edhe disa të tjerë që kanë qenë në Mekke. Dhe këtu ka bëje surja edhe me haket, me obligime që i kena ndaj njerëzve, po hak edhe që i ndaj Zotit xhela xhelaluhu. Shifni, për këtë edhe ulemat kanë thonë se disa surja është një pjesë në Mekë, një pjesë e zbritur në Medinë. Kur e sheh këtë pjesën e parë, e sheh që është sure Mekase, se i drejtohet mushrikëve të Mekës Allahu xhelal, se si i rrëmbejnë jetimat, nuk i ndihmojnë jetimat. Një pjesë që Allahu xhelal të ka bërë ti obligim apo të pasurisë me ia dhënë të varfërit edhe çat pjesë shkon në merr dhe nuk ja jep. Dhe nuk e ndihmon jetimin që është nder që njeriu të kujdeset për një jetim. Nëse do të jesh afër në xhenet me pejgamberin alayhis salam dhe për këtë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatit. Thot unë dhe përgjegjës së jetimit kështu ka bën me gisht. Pejgamberi sallallahu me gishtin tregues dhe gishtin e madh. Çka ka afër kemi me qenë. E për këtë ulemat kanë thonë se jetim llogaritet kur i vdes baba, tek na është e kundërta ndonjëherë, ndëgju se i vdes nona thot jetim kamet. Nuk është jetim sipas sheriatit. Nuk është jetim ai cili i vdes nona, pa ati i cilit i vdes baba. Dhe për këtë na thëmë, si arrit pejgamberi sallam 6 vjetë, për sa i ka jetuar nona, thëmë pa babë jetim arrit pejgamberi sallam. Të shkon në nënë mendja se shkon të ajo e sakta, të shkon se jetim është ai cili nuk ka babë, edhe deri në moshën madhore, deri në pubertet. Nëse të vdes baba mbi 15 vjet, ti nuk i jetim, edhe pse i ndoshta me trup i lisht i dobët, vetë ndër 15 vjet, ndër moshën e pubertetit, edhe nëse të vdes baba, nëse të vdes nona, nuk je jetim në tek njerëzimi. Tek kafshët, thotë Shekull Islam është e kundërta. Kur lopa vdes, do thotë viçi është jetim. Kur të vdes nona, jo baba. E kundërta me njerëzimin. Të njerëzit është baba me vdek, mbetesh jetim, tek kafshët me vdek nona është jetim. Do thotë duhet me pas kujdes, nëse të vdes nona ti i një çfarë duhet një çfarë kujdesit veçantë me ta me pas për të. Ama nuk i jetim, nuk i sikurse pa babë, se baba është ajo që kujdeset për gjithë evladët. Dhe për këtë shikon sure Yusuf. Yusuf resa më ka zbardhën në sit pi mërzis. Është nona ndoshta shumë pak edhe hiç nuk përmendet. Lodhe nuk flas në lindja gjendhëns kur deri në moshën sa ti takon. Ama baba gjithmonë. Dhe për këtë mbetet jetim ai cili i vdes baba. Dhe Allahu dhul xhelal atë që ka bërë që të jetë kujdesar, Allahu dhul xhelal e ka ngritur atë njerëz. Dhe nuk e ndihmon skamnorin, fukaron. Është ulemat kanë thonë se ajo që në terminologjinë e sheriatit fakir dhe miskin, se janë të njëjta apo ka dallim, por sidoqoftë ata janë një shkallë, janë shumë afër me për të ndihmuar, ndash miskinin, ndash fakirin, disa kanë thonë se njëjtë është. Vetëm se fjala është miskin edhe fakir. Disa të tjerë kanë thonë se fakiri është më i lodhët, që s'ka ndoshta brenda ditës që më hongër, miskini ka diçka për të hongër dhe për të pirë. E për këtë kanë bërë një çfarë lloj dallimi, po sidoqoftë në këtë si musliman duhet me pas dert për të ndihmuar jetimin, për të ndihmuar nevojtarin, cili do qoftë miskin apo fakir. E këta në Mekë, shifni se i kanë largu, nuk i kanë ndihmuar. E dini ju ka ardhur dhe ka thonë pejgamberi selam, nëse ndihmoni jetimin, keni me qenë bashkë në xhenet, akoma mirë se me qenë afër pejgamberit alayhis salam në xhenet. Dhe për këtë thot pejgamberi selam, Allahu dhul xhelal pastaj vazhdon. Fa wailu lil musallin. Mirë për ata që falin namaz. E wail kanë thonë disa
se është një vend në xhehenem. Mirë për namazlit. Alladhina hum an salatihim sahun. A shifni Allah thot, ata që ndaj namazit janë të pakujdesshëm. S'ka thonë në namaz. Namaz i ri e kipa, futet edhe ndonjëherë harron ku gjindet, gabon. Ka thonë para se të futet në namaz i ri, ka thonë, këto nuk janë të pakujdesshëm. Ibn Abbas i thot se është për qëllim munafikët. Si kjo pjesa flet për Medinase, se munafikët kanë qenë në Medinë. Ibn Abbas i thot është për munafikët, se ata falen kur ka njerëz, nuk falen kur janë të vetmuar. Të tjerët kanë thonë se këto të pakujdesshëm që janë ndaj namazit, ose nuk e falen në kohën e caktuar, ose e vanojnë namazin deri në fund të kohës, apo Ibn Kathiri thot, ndoshta e lojnë krejt. Nuk e falen as në kohën e vonshme, ndoshta e lojnë edhe të hik vakti, vjen koha e yatsis ti ende se ke fal akshamin, apo vjen dreka ti ende futesh në qeni se ke fal dreka. Këtë i lën namazet i fal në kohën e dur, jo, i vanon gjithherë. Po cila do qoftë, edhe me vanu namazin, edhe me lën pas kohës, edhe kanë thonë të tjerë se ndoshta nuk i krijt mirë ato obligime që i ki pasaj vazhibatet, sunetet, në brenda namazit, për kulja, për kushtimi, krejt futen të ki ajet kuranor, të cilët janë të pakujdesshëm ndaj namazit. Cilën ta mirësh, krejt zënë vend në këtë ajet. Alladhina hum yuraun. Ata të cilët falin namaz për të pa të tjerat. Për këtë ulemat kanë thonë se nëse do, se cili prej neve, i ri i mëshuar, për të parë se ku gjindet, për të dalluar nga munafikët, vetëm përmend Zotin xhalla xhelalu, përmend sa më shumë. Për këtë Allahu dhe xhelal për munafikët kur flet thot, wa idha qamu ila salati qamu kusala. Kur ngritën me fal namaz, ngritën me përtaci. A Bilal çka thotë që errehna bis salati ya Bilal. O Bilal, ti rezonin po shoj. Nash ka thonë ta ikmi gale. Nuk ka gale, kjo është me çef dush me dëshirë. Se kjo obligim. Se njeriu shkon punë, thot normale ti për dëshmëri e ki. Gale nëse e ki, apo dush me shku me çef. Se nëse nuk shkon me dëshirë nuk e bën edhe punën mirë si duhet. Po idha qamu ila salati qamu kusala. Yuraun an-nas. Dhe për ta pa atë munafikun, për ta pa të tjerë se po falet. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Dhe Zoti shumë pak e përmend. E shifni. 3 gjëra, nëse gjenden tek muslimanët e errët, vetëm se ju afru cilësive të munafikut. As nuk e bojnë namazin mirë, as nuk e përmendin Zotin xhela xhelalu shumë. Dhe falen për ta pa të tjerat, yuraun an-nas. O yamna'un al-ma'un. Çka ma'un dhe nuk e ndihmojnë dikant tjetër. E kanë thonë disa se është për qëllim zeqati, është për qëllim për të ndihmuar dikën. Të tjerët kanë thonë Ibn Abbasi apo disa të tjerë për sahabët pejgamberit se është për qëllim gjëra që ndihmohet njeriu. Të duhet diçka, kushia te kushia shkon lip. Gjëra që nevojitën, sidomos kur kanë nevojë gratë për diçka për të huazuar te kushia, po te ai që e ka afër. Kështu kanë duhet përpara, sidomos në përkatun e fshat, janë ndihmuar njerëzit. Sot ka pasur nevojë për ti nesër, kështu ka shku jeta, dhe për këtë ajo sot pavarësia që secili ka pak dhe janë largu njerëzit. Për para secili ka pas nevojë për kushin. Pse ju ka dash diçka dhe janë kënd shumë afër. U yamna'un al-ma'un nuk e japin zakatin, po është për qëllim edhe nëse të lip dikush diçka, të lip ndihmë, duhet me ndihmu njeriu. Sa mundet, sa është mundësia, mos me ja ndal atë ndihmë nevojtarëve apo kushis apo ka e afër. Dhe për këtë thash kjo sure është mekase, disa kanë thonë medinase. Për shkak këtyre ajeteve të fundit që flet për namazin dhe flet për munafikët. Munafikët janë kënd prezant në Medinë. Dhe për këtë Ibn Kathir dhe të tjerët e fusin në sure mekase. Edhe pse shifët se që ka zbritur në shkaku i surës ka qenë në Mekë. Allah na bëj për atyre që i ndihmojmë nevojtarët, e bëjmë namazin me dëshirë dhe falim kontë vet. Kjo është ajo që e ka pyetur Abdullah Mesudi, ejul a'mali ahabbu ila Allah, ka thonë ja Rasulullah, puna më e dashur tek Allahu dhe Xhelal, i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam as-salatu ala waqtiha, ka thonë namazin kohën e vet. Kjo është puna më e dashur te Zoti Xhelal kur është përpos verës, kur është nxehtë mund të shtihet më vonë dreka për shkak të nxehtësisë të madh, por ndryshe të falet namazin kohën e vet është gjëja më e dashur dhe puna më e mirë që e do Zoti Xhelal. Thash kjo është suratul Maun, surja e ndihmave, dhe vjen suratul Kafirun, ku Allahu Xhelal
në Kur'an e Kerim në këtë surë thot kul ya al-kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abidun ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abidun ma a'budu lakum dinukum waliya din. Edhe kjo është sura Mekase. Për këtë Imam Taberaniu në tefsirin e tij thotë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kjo është në rëndësi parime njeriu mos me lëshu penj. Ama hiç kur i fiksuar, je i bindur në ato bindje që i ke, kur mos lësho penj. Se nëse lëshon penj në fillim, atëherë kemë pas probleme gjithë jetën. Shikoni se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur janë mbledh në Mekë, se në një çfarë mënyre ashtu si kanë thonë ato, po na i prish pak atë jetën familjare, po na ndon njëri bëhet musliman, tjetri jetë mushrik. I ka thonë diçish një përçare i tepoj, kanë thonë pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe janë mbledh një herë dhe i kanë thonë pejgamberit alayhi salam, shumë shka i të vepru ti thot nuk shkon, nuk është mirë, dhe s'na vjen neve mirë. Dhe thonë ta japna një ofertë, thonë pejgamberit alayhi salatu wasalam, që të adhurohet Zoti xhela xhelaluhu një vit, edhe na edhe ti. Të adhurojmë Allahun xhelal një vit dhe ti të adhurosh Zotin ton një vit. Ka thonë nëse është puna për pasuri, të japin pasuri sa të duash, nëse është puna për ndonjë grua për të martuar, gruan më të mirë kia. Nëse do një post, të japin çfarë do lloj posti, ama veç lëna rahat. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, unë të alo Zotin tim thotë dhe të adhuroj ato zote që ju i keni, dhe për këtë Allah thotë, kul ya al-kafirun, o ju pa bes, që s'keni besuar në Zot, la a'budu ma ta'budun. Asnjëherë, jo që tash, po edhe në të ardhmen, kur nuk e besoj atë që ju e besoni. Wala antum 'abiduna ma a'bud. As ju se adhuroni atë që unë adhuroj. Kri, dash që tash, dash pas një viti. Dhe për këtë, sigur se Allahu xhelal me abu me dije pejgamberit alayhis salam se këta kanë me vazhdu kështu. Se pejgamberi salam ka folur shumë qartë. Allah i ka thonë, thuaj se këta nuk e adhurojnë atë që adhurojnë ti. Po edhe ti s'ke me adhuru asnjëherë. Në çfarë mënyre e ka stabilizu pejgamberi salam se do të mbeten që këtë rrugë. Se ka thonë se as unë se adhuroj atë që ju adhuroni, e as ju s'keni për të adhuruar atë që unë adhuroj. Ju keni Zotin tua që adhuroni, dhe unë adhuroj Zotin tim. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Prapë ka thonë selam, për ta forcuar Allahu xhelal. As unë nuk adhuroj atë që adhuroni. Vazhdoni ju, lekum dinukum waliya din. Ju merrni fenë juve, bani shirk sa doni. Unë Islamin. Lemna mua Zotin tim. A shifni se këtu pejgamberi selam s'ka lëvizën parim hiç. Kretja ka thonë, me shkatlipësh, pasuri, post, grua, gjitha. Po të kesh lëshu pejgamberi selam. Një lëshim do ta kishte bëu kur ja ka dhënë ofertë, një vit Zotin tën, një vit Zotin tën. Tu të dështonte pejgamberi selam parimet, pastaj kreti kishte lëshuar më vonë. Ama këtu është për mbajt pejgamberi selam, ka thonë jo. Ju Zotin e juv, unë Zotin tëm. Çështë kemi me vazhdu sa të shkoja. Edhe ashtu ka ndodhur. Dhe kur e ka pasur është këm ngulës pejgamberi selam, nuk ka lëshu pej, atëherë secili e ka vazhdu rrugën e vet. Secili është munduar për mushrikëve që ta lufton pejgamberin selam. Ama e kanë dëmtu. E kanë lodhë, kanë lodhë. Është mërzit pejgamberi selam pse ata nuk janë në fe. Është mërzit shumë. Dhe për këtë Allah thotë fala'allaka bakhi'un nafsaka 'ala atharihim illa yu'minu bi hadha al-hadith asaf. Oj ka thënë Allahu xhallahu Muhammed. Ka thënë po çose ti pe mit vetën. Ka thonë lënë jo që me mësu njerëzve fen. Musil mirë me njerëz, tjetrën që duhet mi drejtua, po mos mi drejtu mbetet e Zotit xhela xhelal. Ka thonë ti vetëm mësoj njerëzit se çka është e mira dhe largojnë nga e keqja. Apo për me afut Islamin dikuj, për me avut dashur Zotin xhela xhelal është Allahu azza wa jall. Dhe kështu ka ndodhur, ka vazhdu pejgamberi selam, i ka thirr njerëzit në fe dhe deri në fund nuk ka dalë asnjëherë. Dhe Allahu xhelal kur është pyet se është thënë pejgamberi selam, ka thonë shejbetni Hudun wa akhawatuha. Ka thonë sura Hud dhe ato që vijnë pas asaj. Nuk kanë thënë një ajet, festaqim kema umirt. Allah ka thonë, përqëndrohu ashtu siç Allahu xhelal të ka urdhëruar. Me mbeti nudhën e Zotit derisa të vdesësh. Kjo është me rëndësi kur do njerë kënë dëgju plesë të kjo dhe gjata. Për nuk ka këmë disa rrugë e gjatë. Ama me mbet në rrugën e Zotit do përkushtim. Dhe për këtë, kjo ajet
e ka lodh pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me mbeti deri në fund. Dhe me mbet që është hadithi që përdoret tek populli se suni është herli. Suni me qenë është herli shumë më rëndësi. E si kemi jetu, ashtu edhe kemi vdek. Dhe për këtë nuk është, si kanë thonë ulemat, se nuk është pa qëtër ti me vdek në luftë, me shku shahid dhe me pas një përfundim të mirë. Përfundimi i mirë është i me qenë me mbet në rrugën e Zotit, sa sahabi që kanë qenë sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk kanë vdek në luftë. Po kanë qenë më të mirë se ata që kanë vdek në luftë. Ama kanë mbet në rrugën e Zotit xhel xhelalu derisa Allahu xhelalu ka më shpirt. Edhe kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka vazhdu prej moshës 40 vjet. E derisa Allahu ja ka marrë shpirtin, në momentet e fundit thonë të falën njerëzit namazin. Dhe për këtë Kurani i Kerimi është këto tërgimet, njeriu kur i shfleton i dukun si do një tërgim në një libër të rëndom me lezu. Ama vetëm ta mirësh suratul Fil, ngjarjen e elefantit, ajo ka mbetë ngjarje në histori sot tek muslimanët. Se në qatë vit ka lind pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe janë orientuar edhe mushrikët, po edhe muslimanët me ngjarjen e elefantit. Sigur se sot ne kemi data, për shembull lidhe prezrenit të alfabetit, i kemi ato ditat. Pse ti orientohesh me ato? Edhe mushrikët janë orientuar me këtë rast, me këtë tregim. Për këtë duhet me lexu Kur'anin e Kerimin dhe me ndal me meditu. Janë sure të shkurtra, nuk dojnë shumë kohë për të lexuar, për të mësuar. Dhe për këtë, për ta mësuar Kur'anin, për ta mësuar një hadith, duhet me mësu me përsërit edhe me punu. Kjo është metoda më e lehtë për të mbajtur mend, po edhe në çështje të dunjos, gjëra që i mëson duhet me përsërit edhe duhet me punu me to, se për ndryshe harrohen shumë shpejt. Allah na bëftë xherit, inshallah Zotin e lutim që na bën bashkë në xhenetet e tij, na bëj prej tyre që e mësojmë librin Kur'anin e Kerimin dhe punojmë me të, dhe sa të mësojmë Kur'an, përmendesh edhe aq do të kemi pozitën në xhenet. Dhe për këtë, me këtë po e përfundoj, ku thot pejgamberi selam se komi i thon lexuesit e Kur'anit, ikra warattil wartaqi, lexo, këndo, ngritu. Kema kunte turattilu fi dunya, lexoja si në dunjë që ke lexu. Fa inna manzilataka fil jannah, thot shtëpia jote në xhenat do të qenë. Fi akhiri ayatin taqra'uha, shtëpia vendi jot, ka më qenë në ajetin e fundit ku do të ndalesh në xhenat. Sa më shumë mësojmë në Kur'an, më shumë kemi më qenë më lart në xhenat. Sa më pak Kur'ani i Kerim dim përmendje dhe të punojmë, kemi më qenë më pak se të tjerët më poshtë në xhenat. Inshallah Zoti na lehtëson, e bën të lehtë që të mësojmë Kur'anin, të punojmë me të. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ju dhasht sukses në këtë